Gjermani. Faleminderes. Çile çile, çile çile, çile rakton, çile rakton. Ashtu. Hajte, mës tanin. Herë më vlojem, hajte gëzuar. Inshallah na bo zoti ka boll. O zot, o zot, o vlojem. O pëse kur me nej, syt më djegin. Bashk i rushëm djep të gjëmë me sene. Pa qënë pare bal. E di që e dizel të aftu të ka bo fri. Vlojem, dikushu duke, mu fri u e pej familjes të. 70 vetë, pa punë, të ra ty, vlojem. Hajde këzor, zot, më stanin, hajde ti. Ti vi që pare, bohët. Ku të dohë, humani, këtë sene. Zuar. Ja, vlohë, birë. E di kur për vjej saret, po s'ka me bo, shtiro të, me nëzët dinar me që mojt. Po, s'ka me bo, të ashtë. Ufa. Uaj, kamarire, hajde. Hajde mi paguaj. Po, zëtë një rënë? Sa dëtë? 3 euro. 3 euro, që? Që? 3 euro, s'ko në vëjtë i këtë ujë. Falenderi, zëtë një rënë. E, s'ko përse jelë, falenderi, boci temë, zë ajë piqën. Ajë ti. U, boci jem, e valla, e miru pofë shumë. Vllojem, në Gjermani, ojë në biro, mosu në popi. Kamarier! Ojë, kamarire! Vedi ta oqë, a më nërë dhe? Që, vallohi. Ti si zakonisht i birë, a? Ja, valla, pa zakonisht, jak si hufshi, vesh një birë. Alla, i lazot e talë që avon më të vjetë që... Fajnë! E ti gjithë i kipi dy bira që a bërë sa dve shumë... E, që për të kalëzaj, mërë të amën të rije, qile dë vlaut e që ta shtë kalëzaj pëse. Ha? Qa është të vloja? Analizat më kanë dojnë lëmë, doktori tha, për të hitë në, me nëllë rakim se mëllëqin e ki lëmë. E kjo që është, oqë? E, kjo është birë, po kjo është e vlaut. E une popi me dhonë të, e fëti mësën kalëzën. Kjore, jere ti, laha, laha, laha. E mërë vlojë janë, lëmi ti që popin. Vlojët smutë, po s'ki qka bënë. Ti baco e di që i lekshtë, po. A vlojë janë, bre, fatë. Vala, bre, lëmi ti mërë vlëmë që është nëshë e pi birën e knoqës. Jala mu manonin jeki. Në kasa ka du. Po ma mirë mësme pije, a po vlojem, mësme pije se për mirë të me ko. Haj vlojem ti pire, ti e shnësh, mës të hapo vla. Qa është të fez, gaj vlojem. Pi, kërë, i shnësh i pin. Oh, oh, oh.